Mblidhet me urgjencë qeveria, Rama shkarkon nga detyra një nga ministret. Kryeministri i Rama shkarkoi nga detyra pak para mbledhjes urgjente të qeverisë një nga ministret e tij. Bëhet fjalë për ministren e financave dhe ekonomisë, Delina Ibrahimaj. Megjithatë, ende nuk ka një reagim zyrtar. Arsye shkarkimit të ministres së financave dhe ekonomisë ende nuk bëhet e ditur. Shkarkimi Ibrahimaj përbën dhe të dytin në pak ditë nga kryeministri Rama, I cili më parë ka liruar nga detyra ministren e Brendshëm Mblidhet dhe në vend të tij emëroi Taulant Ballon me pozitën e lartë. Ibrahimaj e mori portofolin e shtetit në shtator të 2021 duke shërbyer në këtë detyrë për më pak se 2 vjet, në vitin 2016 dhe në vijim, ajo ka qenë antare Këshillit të Statistikave Instat, në 2017-ën e në vijim antare Këshillit Drejtues të FET Invest dhe antare Institutit të Sigurimeve Shoqërore.